Me 78 vota për në seancën urgjente parlamentare është votuar ligji për plotësimin e ligjit për realizimin e projekteve të infrastrukturës të autostradave Miladinovc-Shtip dhe Kërçov-Ohër. Sipas kësaj, deri në fund të vitit 2026, prolongohet afati për përfundimin e autostradës Kërçov-Ohër. Sipas ministrit për transport dhe lidhje, Blagoj Boçfarski, mbikëqyrja dhe eksperti i FIDIC kanë konstatuar se projekti është realizuar për 83.84%. Shkaqet tashmë dihen dhe kanë të bëjnë me paraqitjen e 13 rëshqitjeve të dhëur që kërkon në projektim e shtesë dhe zgjidhje të reja teknike. Deri tani objektet janë realizuar me 88%, tunelet me 93%, kurse gërmimi materialit me 83%. Autostrada Kërçov-Ohër, pjesë e koridorit të 8, nisi të ndërtohet në shkurt të vitit 2014. Gjatësia prej 57 kilometrave e fillimisht ishte projektuar në 374 milion euro, kurse pas disa ankesave të marrëveshjes dhe zgjatjes së afateve, çmimi mbëriti në 598 milion euro. Kjo shumë sipas Ministrisë për Transport dhe Lidhje nuk do të ndryshohet për shkak të prolongimit të afatit.